Kryetari i Komisionit Zonal të Administrimit Zgjedhjeve numër 47 në Bashkinë e Elbasanit në një deklaratë për mediat kanë denoncuar parregullsitë dhe shkelje gjatë procesit zgjedhor. Nga Komisionet e Qendrave të Votimit janë dorëzuar në KZZ numër 47 72 pajisje elektronike të votimit dhe numërimit pa vulë sigurie. Shkelja rënd kjo e pasqyruar në proceset verbale përkatëse të dorëzuara në KQZ. Dhe përshëndetje. Unë si kryetar i KZZ-s numër 47, po parashtoj disa parregullsi të vretura në këtë KZZ dhe përkatësisht. Nga Komisionet e Qendrave të Votimit janë dorëzuar në KZZ numër 47 72 pajisje elektronike të votimit dhe numërimit PNV pa vulë sigurie. Shkelje kjo e pasqyruar në përzërbal përkatëse dhe të dorëzuar në Komisionet Qendrore të Zgjedhjeve. Komisioni Zonal i administrimit zgjedhjeve numër 47 ka certifikuar rezultatin e nxjerr nga operatorët, të cilët janë depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ditën kur janë dorëzuar tabelat e rezultateve dhe tabelat përmbledhëse në KQZ, na është kërkuar prej tyre që të plotësojmë tabela të tjera me rezultate të ndryshme nga ato që pajisjet e votimit kanë printuar dhe përkatësisht për qendrën e votimit numër 2481 fraksion 1 dhe 2483. Pretendimi i tyre ka qenë se të dhënat e dorëzuara pranë tyre nuk kanë qenë këto që kemi certifikuar ne me vendim unanim nga komisioni jonë. Unë dhe komisionerët e opozitës kemi refuzuar me arsyetimin se nuk mund të nxjerrim tabela rezultatesh të ndryshme nga ato të nxjerr nga qendrat e votimit, duke i kërkuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që t'i korrigjojë tabelat bazuar në kodin zgjedhor. Nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve bërë presion disa herë dhe disa ditë rjesht për të miratuar tabelat që ato më kanë vënë për para, duke më bërë presion dhe me ndjekje penale. Unë denoncoj këtë si shkelje të rëndë që ndikon në rezultatin e zgjedhjeve. Ju falenderit.